Naim Frashari, Juhayon. Vëllezër, shqiptar, të prekim urtësin, të zëm udhën e mbar, të ngjallim Shqipërin. Shqipëria ka qënë, edhe po do t'jetë, por sot në ditë tënë, të metë, të mosketë, e ka nderuar Zoti gjithnjë Shqipërin. Ish fort mirë që moti, do bëhet edhe tanin. Sa ishte trimëria, n'atë kohë të vjetrë, kish emër Shqipëria, sa s'kish ndo një vënd tjetër. Sa burra kordëtar, kanë zjerë Shqipëria, më pastaj e më parë që shkruan historia. Ajo ish kohë e zjartë dhe kish mundime tepër, po sot pand dhe kartë na duhet nuk tjetër. O burra shqiptar, të marrim diturit, se së është kohë e parë, tani, lipset drit, të shkruajm gjuhën tën, kombin të ndritojm, gjithë çështë e çka qën, nga dalës të mësojm. Pa shihni, gjuhë e mirë, sa shije ka, e hije, që bukur dhe dlirë, si gjuhë perëndije. Shumë e bardhë kjo ditë, për gjithë shqiptarët, do na sjelli një dritë që se kishin të parët. Kjo dritë do na bjerë të gjitha mirësitë, dhe të gjithë do t'i ngrerë dëmet e marrëzitë. Si lumë kush zë të mbjellë, lumë kush vë këtë pemë, se kjo ka për të pjell, smulohet me rremë.